Profesor Dr. Maurice Bouquet ishte ndër pjesëtarët e ekipit francez që pritën mumjen e faraonit, të cilën e dërgoi atje shteti egjiptian, i cili u friksua një dëmtimi në rritje të mumjes së faraonit, sepse atë filloi ta prekte një brejtje në zonën e majtë hundës. Për këtë arsye, ata e dërguan në Francë që ta trajtonin për të evituar problemin në fjalë. Profesor Maurice Bouquet thot: "Kur ajo arriti në Paris, e pritëm me 21 të shtona, ashtu siç pritëm presidentin. Më pas filluam t'i bëjmë ekzaminimet e duhura mumjes së faraonit. Gjetëm se të gjitha argumentet shkencorë vërtetonin se ai ishte faraoni i historisë Musait, paqja dhe mëshira e Zotit qoftë me të. Pse? Sepse ne gjetëm mbetje të kripës së detit në kufomën e tij. Këtë e përforcon të gjithashtu fakti tjetër që kockat e tij ishin të thyera, teksa lëkura e tij nuk ishte e çarë. Gjë që donte të thoshte se fraktura ishte shkaktuar nga një tyrysni e butë, e tillë që nuk ishte e çarë as lëkurën dhe as mishin, por kishte coptuar dhe thyer kockat. E tillë gjë, na lindte të kuptonim se fraktura e tij kishte ndodhur nga uji, nga tyrysnia që kishte ushtruar mbi të shtypja e dy rrymave të dallgëve madhështore të detit, që ishin puqur me furime njëra tjetrën, teksa ai ishte gjendur i ndërfutur midis tyre, duke ia coptuar atij kockat brendazi. Sa më sipër, është një shenjë ndër të tjera, pasi kocka kur thyhet nga shtypja e ujit, lëshon një lëndë çimentuese. Kjo lëndë çimentuese gjendet në trupin e faraonit, në kafkën e tij, gjë që tregon se ajo është coptuar dhe është thyer nga shtypja e ujit, ndërkohë që lëkura dhe mishi ngelen të pacënuar. Pam tek ai shenjat e të mbyturit. Nga të gjitha këto mësuam se kjo është mumja e faraonit të Musait, paqja dhe mëshira e Zotit qoftë me të. Më pas, doktor Maurice përpiloi një libër ku trajtonte se Teurati përmendte se trupin e faraonit e kishte përpir deti, por nuk përmendte detaje se çfarë i kishte ndodhur atij më pas. Teurati nuk përmend asgjë lidhur me këtë. Ndërsa Kurani përmend se trupi i faraonit të mallkuar ka për t'u shpëtuar nga uji i detit, siç vjen në fjalën e Allahut të Madhërisëm në Kuranin Fisnik. E pra, sot po të shpëtojmë ty me trupin tënd që të mbetesh argument për ata që do vinë pas teje. Vërtet që shumë prej njerëzve qëndrojnë të pakujdesshëm karshi argumenteve tona. Pra sot po e shpëtojmë trupin tënd nga deti. Rikthehemi tek ajo çfarë thotë doktor Maurice Bouquet, i cili në vijim thotë: "Ekzaminimi nxori se kufoma e faraonit në fjalë nuk mbeti gjatë në ujin e detit, duke qenë se ajo nuk ka shfaqur asnjë shenjë të dëmtimit të plot për shkak të qëndrimit të gjatë në ujin e detit, gjë që do të thotë se kjo kufomë është nxjerr nga deti shpejt." Do doja të qëndroja pak tek ideja e mumizimit të praktikuar tek faraonët, gjë që shkencëtarët ende e konsiderojnë një mister prej mistereve. Kështu, kur u zgjodhën mbështjellat e mumjeve të faraonëve, ato i gjetën të mbushura me baktere brejtëse. Po të kishin qenë në këtë mbështjellje mbrojtëse të trupave, ato nuk do të kishin për të mbrojtur edhe nga vetë bakteret. Pra, i bie që ruajtja e trupave të tyre t'i dedikohet diçka e tjetër, dhe jo këtyre mbështjellave dhe materialeve në to. Egjiptianët e lashtë nuk dinin gjë rreth baktereve dhe nuk posedonin as mikroskop dhe as pajisje të kësaj natyre. Pajisjet që ata përdornin ishin primitive. Pretendimi se ata posedonin dituri misterioze nuk qëndron, por se ata në fakt ishin në një nivel diturie dhe teknologjie që nuk i lejonte të kishin ndonjë ide rreth baktereve dhe parazitëve mikroskopik. Domosdoshmërisht, ruajtja e trupave të tyre është kryer me tjetër gjë. Pastaj, përse misteri i mumizimit u zhduk dhe njerëzit e kohëson që i njohin më së miri bakteret dhe shkaqet e dekompozimit të materjes së trupit, janë të paaftë të bëjnë një mumizim si ai që bëj asaj kohe? Këtë fjalë njeriu nuk mund ta kapërdi. Atë që unë mendoj, dhe Allahu i Madhërisëm e di më së miri, është se Allahu i Madhërisëm shpëtoi faraonin dhe të gjithë trupat e tjerë të shoqëruesve të tij që të dilnin dhe të bëheshin shkak për ardhjen e egjiptianëve që të merrnin trupat e njerëzve të tyre dhe t'i varrosnin. Në fakt, gjenden tregues të shumtë që tregojnë se këtu bëhet fjalë për një ngjarje të vetme dhe se njerëzit erdhën dhe gjithë secili gjeti kufomën e të afërmit të vet dhe e varrosi. Atë jetë ky shkaku i ruajtjes së trupit të faraonit, kur ne e dim se Allahu i Madhërisëm deklaroi të tillë gjë në Kur'an kur tha: "E pra sot po të shpëtojmë ty me trupin tënd, që të mbetesh argument për ata që do të vinë pas teje." Vërtet që shumë prej njerëzve qëndrojnë të pavëmendshëm ndaj argumenteve tona.